Ky emision mbështetet nga Birapea, Alba Ceramica dhe Bini. Si të arrim balancin për të arritur një jetë të shëndetshme dhe të suksesshme? Çka është motivimi, si na shërben talenti dhe çka duhet të bëjmë me përkushtimin dhe punën? Cili është roli i arsimimit në vendin tonë, por edhe gjithandej në botë? Për këto dhe shumë çështje të tjera, sot do të flasim me njërin nga personat më të njohur në Kosovë dhe gjithandej, i cili flet se si të arrim një balanc në jetën tonë, duke i referuar edhe në meditimit dhe mendimit pozitiv, është shkrimtari i njohur zoti Daud Demaku. Mirë se Rubikon. Faleminderit për ftesën. Sa herë kam pas nevojë për promovim të ndonjë produkti, edhe pse unë nuk kam dëshirë, s'kam qef të bëj promovime, po kam dëshirë të plasoj informatën të shikuesit dhe lexuesit, gjithmonë grupin kohë kam pas prandore. Prandaj faleminderit për ftesën. Kënaqësi gjithmonë t'ju kemi në studio. Pra, së fundi keni ndërmarr një hap të madh për të përmbledhur një përkushtim tuaj, mund ta quajmë edhe jetësor, pra një projekt për të arritur për një platformë motivuese për talentin ose prirjen e parë. Pra, çka synoni të arrini me këtë? Po, secili produkt e ka një histori. Ne pas luftës nisëm shumë punë, bëm një punë serioze. Edhe përkushtimi im ishte të përcaktuhem vetëm për motivimin. Motivimi ka qenë bazë e gjitha shkrimeve të mija dhe gjitha librave të mija. Dhe ato libra patën një pritje të mirë, edhe një lezushmëri të mirë. Do më thonë, jëmë shumë ma i knaqën, shumë e madhe i ka qenë rezultati i lezushmërisë se që kam prit. Dhe e kam vrejtë se në këtë periudhë kthes, motivimi është qels. Latin të kanë thonë në ty në emblematike që thonë, kur t'ja vrajsh i shpirtin, trupi vë dhe zetë. Nuk ka shpirti fort që nuk mund të mbaj një jetë një trup të dëbët. Dhe prej kësaj periudhë dhe kohore që kam punu shumë këtë 20 vjetë, po them kam punu shumë për bindjen time, se nështë ta ka pas mundësi të punuat edhe shumë a shumë, në finalizim të këtyre projekteve motivuese, kemi artë një produkt, e kemi bu një produkt që quhet platformë motivuese, një audio CD speciale për se cilin individ. Dhe kjo audio CD është produkt i mirë, për mendimin tonë, që e mërë në mendimin pozitiv, dhe është produkt që i duhet gjithë kujt e në gjdo kohë, dhe është një produkt që ndihmon shumë. Kjo nuk më takon mua të them, sa është i mirë, të kështë i mirë, se po të mos ishte kështu, nuk do të kësha nëzirë në tregë, për arsye se para botimit të gjdo libri, gjithë mund ka mendu këte. Po ja jep lexuesit libri që kushton 5 euro. Po, unë për ja marrë lexuesit 5 euro, po sa po jep unë lexuesit. Dhe gjithmonë kur e kam bindë vetë vetën se një prodhim imi do të jetë në treg tip shpërblimi për lexuesit, vetëm atëherë e kam çu libri në shtyp dhe kam nxjerrë shitje. Po kështu ka ndodhur me këtë produkt, kemi punuar shumë, dhe me qenë se janë punë shumë thella, studime serioze që do të bëhen, e që nuk ka mundësi t'i bëj se cili lexues, nuk e ka kushtet e rrethonat që kam pas une me ekipën timin, atëre kemi bë një farë lloj sinteze, të reduktume, në mrena një CD-je të kemi ato fjali që e zgjojnë vullnetin për jetë, ato fjali që e ndihmojnë njeriu për jetë, për arsye se motivimi me të vërtetë është kushti i parë. Dhe e fakt janë specializuara për individin. Po, si mund t'jenë specializuara? Janë speciale vetëm për një individ. Vetëm për një individ, mirë shënimet e individit, mirë specifikat e individit dhe bënd për një individ.
Po deshte them këte, janë ato tri jetë që i qujmë, zakonisht jeta fizike, jeta intelektuale, jeta morale. Për jetën fizike, dihet çdo gjë. Bën ushtrime fizike, me kujdes, ushtrime mund të arrish shumë. Për jetën intelektuale, me leximet, me studime shtërruese, me përqendrim, mund të arrish shumë. Po të dy këto jetë varen nga jeta e tretë, jeta morale. Jeta morale është vullneti. Ku rrin vullneti? Çish rrin vullneti? Çish krijohet vullneti? Çish ndërtohet vullneti? Tash, motivimi është karburanti. Është pjesa qendrore që vullnetin e njeriut e zgjat. Kur zgjohet vullneti i njeriut, pa kur zgjohet vullneti i njeriut, pengesat që ne quajmë pengesa nuk janë betonta. Po si ta rrihet motivimi, se ka njerëz që ankohen se nuk gjejnë motivim për atë që bëjnë, për diçka që synojnë. Si ta arrijmë? E këtu është këtu problemi kryesor dhe këtu është vlera kryesore e këtij produkti. Deri me tash, ne në ish Jugoslavin, kemi pas motiv se nëse shkollohesh, do të kesh një vend punët mirë, do të kesh kushtet mirë, do të kesh këte. E kemi pas një motiv për shkollë. Tash, ku dhe të gjenë prind e mirë, ku dhe të gjenë motivim që ta motivojnë fëmijën për mësim. Ti thunë se të shkojnë shkollë, të kryjë detyrat me regullë, bëj këte, më një herë e të përgjigjet, po filoni mund me ble diplomën, po filoni me diplomë të bleme mund të gjej vend punë më të mirë se unë, po filoni kështu pa shkollë hiç, po vazhdi xhipin, po bën këtë, po bën këtë. Ka arsyetime. Janë 1 milion argumente që nuk qëndrojnë në esencën e motivimit. Në këtë fush kanë punuar shtete skandinave, sidomos më mirë se të gjithë tjerët. Dhe atë edhe Singapuri e shtetit e lindjes lartë kanë punuar shumë. Bile mësuesi i Singapurit është shembull botëror sepse Singapuri ka vend e parë në PISA në këtë testin PISA. Tash, çka kanë bo ata? Nësë kemë nevoj me zbulujtë e nëzitë, po ti morë mësimet e tjerëve. Këtu sinteza kemi arriti bojmë këtë produktin tonë. Jënë këthyë ka individi. Nuk ke nevoj ti të shojsh botën, po ke nevoj të shojsh vetë vetën. Dhe kjo është punë e madhe. Pse? Sepse kur kthehesh me fytyrë ka vetë e sheh veçantit tua. E sheh se në gjurmë të gishtit tanë janë 7 miliard dallime. E sheh se dorëshkrimit, në nënshkrimit është më vlerë se të gjitha vulet e botës. E sheh se pasaportë kur e morën njerëz të lënë gjurmë të gishtit. E sheh se mendikimet të flokut të agjojnë dhe nënë dhe të identifikojnë kush je. Dhe më thonë, ti je një në botë, je unik, nuk je i rëndomt, nuk je i zakonshëm. Se cilin jirin jetë vjen me një mundësi, që ka të drejtë dhe ka mundësi me realizu një qëllim të lartë. Dhe kjo është ashtë boza e re e motivimit bashkohor, kur në ekonominë e tregut nuk merën për bozë jashtësit e njofësit sistemore e elemente tjera, po merët qenësia e individit që i përcakton vullneti i ti. Mirë, për njerëzit janë të barabartë, por nga njerë aftësit fizike, aftësit intelektuale, pra bazike, mund t'i dalojnë. Pra dikush është më i zhvilluar, më i fort, më i fuqishëm dhe ka më të lehtë të vrapojë më shpejt. Shembull, dikush e ka kujtesën më zhvilluar, pa mend më tepër. Pra janë edhe disa prerekuizita që e ndihmojnë një individ caktuar që të jetë më i suksesshëm diçka se një tjetër. Këtu është baza e motivimit. Kur të hysh në garë me të tjerët, gjithmonë do të jesh homës. Dikush është më i talentuar se ti me kënu, dikush me vrapu, dikush në futboll, dikush në aktrim, dikush në letërsi, dikush në shkencë. Gjithmonë dikush është më i ri se ti, më i pasur se ti, më i fuqishëm se ti. Ti je homës. Kampionët e botës, njerëzit më të suksesshëm të botës, zotën prej biografive ty në mësohet, kanë hynë ngarë me vetën e tyne. Kur të hynë ngarë me vetën tënde, gjithmonë je fitusë. Gjithmonë e keni bazë motivuese reale se dje kam bërë këtë punë kështu, së do të bëjmë më mirë. Norvegjia me ligj e ka dalu garën e nxënësa. Ligj, akt në ligjorës, nuk është ligj, më falë. Dhe tash, këto veçanti për cilat folja une, kanë bënë në Singapurin të bëjnë shtetin më zhvillu më botë. Një prik, do më thotë, 4 qendra më zhvillu më në botë, një vend që është 14 herë më i vogël se Kosova.
një ishull moçan, mësusi li, para 20 vjetësh e ka bën një letër. Qysh ka janë detajet, qysh jepin rëndësi e vlerë këtë jetës njërzore. Në përjetën librare qërkullon e letër si letra një drejtori shkollës Singapurit. Në fakt, është një letër e gjithë drejtorëve të shkollave Singapurit. Edhe aty në atë letër thuhet, sot po fillon viti i ri shkollor. Dhe u demaku, djali jëtë, vajza jëtë, sot po fillon mësimin. Në qofë se fëmija jëtë deli dëbë matematikë, mos është që sot. Mund t'jeti mirë në pikturë, mund t'jeti mirë në aktrim, mund t'jeti mirë në sport, mund t'jeti mirë këte. Shumësia e profesione është e pakufishme. Dëshira e njerit është e mundësit e njerit e pakufishme. Po këtu e du një mundësit vogël e dretik. Në fillet e studimeve të mija, jë morë me Sokratë. Fjalia më e mirë në jetën time që më ka dukur se duhet me ndjekat yll, ka qenë njihe vetveten. Edhe o Zot, ti po kushtova me çdo kusht. Nuk ka thon Sokrati njihe malin, as njihe materin, as njihe metalin, as njihe këtë, tha njihe vetveten. Ç'është kjo? Më e mirë në botë. Kur ta njohësh vetveten, njihesh të në gjitha mundësitë. Dhe studio, studio, studio. Në gotë ishin finalin e aty në studimeve, po them finalin se ato e në pakufishme, takoj në diçka që më del e kondrëta. Thët jo, nuk është e para një vetë vetën. Qështë e para? E para është duhe e vetë vetën. Është dashuria. Para një vetë vetën dashuria. Fëmija, foshnja, tremush, nuk di. Nuk di nuk di. Ajtë di me dashtë. Edhe jenë katër pozicionet kryesore. Me dasht, me dit, me punu, e me punu me dashuri. Që në të katër pozicionet kryesore, dy është në del dashuria. Me dasht... Edhe dy puna. Po, me dit edhe puna këtë dyja, mes edhe me punu me dashuri. Punën që e banë, këtë emision që e realizën ti. Mos me realizu me dashuri. Kur nuk është qëllu, nuk është vazhdu 14 vjetë sa të ka zëllatë këtë emision. Po punën që e bën me dashuri, kjo më rëkli. Tash, në elementin e dashuris, kam hy shumë thellë. Për arsye se gjeta aty ku rrugën që të qënë të talenti ju t'i parë, përshka ke linë, përshka ke orë një jetë, cila është mundësia njerët, që është gjindë të e mundësi, që është realizohet të e mundësi. Pra ndaj, këj produkt, tash e ndihmon njerën, dhe ndihmon njërë mbi do boza që jënë shumë të vërteta shkencore. Ndihmon njërë që shkën në vijen që e do, punën që e do, ato që knaqet dhe to, aja që përmbushet. Ansore të bëjnë një digresion, ti esh në palat mbretit, ti kesh gjitha komoditetet e botës, po nuk e bën e punën që e do. Nuk merresh me punën që e do, kur s'ke me bën gjokë. E mërzitur. E mërzitur. Dhe tash, kur e bë punën që e dashë dhe ta për lënë hilë, mos kjo punë kur, sepse ajëm nuk ka më punë, është gëzim, o dashuri. Aty të është vinë qëtësia, aty vjenë mërkullia, aty vjenë juhja. Po, vetëm kemi... njëzit që nashojnë, të thonë, po si t'ja dalim ne, që ta bëjmë punën që e duam, dhe kemi të ardhura që na mundësoj një jetë të diniteqme. Mes nuk lidhen dyja gjithmonë, nuk mund t'i zinë. Shumë e ledhë dhe shumë e thjeshtë. Shumë e lehtë dhe shumë e thjeshtë, vetëm 12 ditë. Në qoftë se Freud i thotë shumë bukur, thotë njerëz punojnë për dy arsye. Punojnë pse janë detyruar punojnë, edhe pse e duan punën. Mirë po, Einsteini ka thonë diçka shumë madhe para Freudit. Më fal, mas Freudit. Kur pedagogët e mëdhej janë marrë me notimin e nxënësave, kanë thonë, në nimi në zëns, një është briljant, 10 jenë shkëllqyshëm, tjerë ka nota tjera. E jësë në shkolla tonë është një dalin tonë shkëllqyshëm. A në shtoni e thërë thëtë po, ju keni drejtë, në nimi në zëns, një është briljant, po është një briljant për matematikë, një është briljant për kimi, një është briljant për këpustarë, një është briljant për pilotim. Dhe në zjerë fjalin fenomenale, që thëtë se cilin njeri është gjeni për diçka. Kjo është më mëdhështoria
dhe kur e nje këtë yllë gjenialitetit tënë burimor për shkaj e lindën, e ketë sigurt që edhe dhe të kryesh të ardhat mira, edhe të jetësh mirë. Oshë e thëtë, pse mërzit e njerëzit? Pse kryojnë së mundit mentale? Vetëm për arsye se bojnë punën që nuk e duan. Dhe më thosh dhunë. Kur ta gjesh punën që e dhe, nuk ka së mundit mentale, është relax total, është sukses total. Si ta gjenë? Shumë thjesht, mbi bazën e motivimit të vetvetes që nisësh në rrugën e gjetjes talentit të të parë, për cilët një më produkti jonë. Shumë thjesht. Si e gjejmë, shkurtimisht? Produktin? Si e gjejmë talentin e parë? Shumë thjesht. Se mund të mos e njohim vetin, mos e dim. Shumë thjesht, shumë bukur, falënderit për këtë pyetje të mrekullueshme. Për arsye se atë e rrugë shkohet kur je i vërtet. Je i vërtet, 100% i vërtet, në të mirën. Energjia funksionon shkëlqyshëm, energjia shkon via drejta. Je i vërtet 100% keqen. Energjia funksionon shkëlqyshëm. Si ta dim kur jemi të vërtetën? Shumë thjesht dhe shumë lehtë. Ato që e do, bënë të plot dhe të jesh i vërtet do. I vërtet, që ka përkthy këtë këlmen dytë, shpëtimi ka përkthy oshën atë libre e mirë, unë jem pragu. Këto pragu, këtë pragu që ka lehtë. Një diçka për këtë vërtetën jam i detyruar të them se e di që shumë njerëz e kanë vështirë, edhe se kom pas vështirë unë. Të vërtetë absolute nuk ka. Jo. Si ka të vërtetë absolute? Jo. Mos t'i ngatrojmë senet. Se është pak e rrezikshme kjo për arsye se na tmerrën energjia s'na lejon këtu gabime. Po. Ligjet e energjisë janë shumë pa shpirta. Ta zëm kështu. Një shembull konkret, ndoshta më rri për mes një shembul. Je i dhënum shefin ta. Edhe më rami mas dite, kur shkoj një estra, kam i thonë shefit, ti je poshtër, ti je pjesë, ti je kështu. Kretë kimia trupit ta, përgaditet për sën. Kretë produktet e trupit jetë përgaditet për sën. Në estrat, kur të shish shefin, bjë nërmën që përpasuja që këtë të kesh, edhe zgërdhënjësh, edhe mirë në gjithë si shefin, si krijove konfuzion të plot në trupin tënd. Pritës mundin, pritë shëmtit, pritë dështimet, sepse vijat energjisë janë drejta, nuk lejojnë tolerancë. Je i keq, rrugove, thotë, shumë bukur, në të dhash për të mirë dalau, të dhash për të keq dalau, i mes metet pa emë, edhe shumë e vërtet. Njeriun dyftyrsh, hipokrit, e kijet për i ashtum nga jeta për sënë suksesi. Njeriu në vërtet, në cëllën të polë që ti esh, është një energji, plus minuse, në cëllën të polë që ti esh, po ti esh i vërtet. Kështu arrihet shumë let, të gjindet aja që ta donë ty qenësia jote, që të flenë e të përmbush. Kër flasim për të vërtetën, e kemi parasur se me gjithatë një interpretimet mund tjetë ndryshme, për gjën, për këtë tavolinë, pra mund tjetë tavolinë këtë qastë që kemi vënë ne ujnë bitë, por nëse mund tjetë aty kapur për skenë, mund tjetë vetëm dekor skene. Pra në dyja rastët është i njëti objekt, por në kontekstet ndryshme dhe ne e perceptojmë ndryshe. Është edhe perceptimi dhe relativja e Einsteinit është e vërtet. Po janë ligjet e jetës, ligjet e energjisë, që nuk të lerojnë njërët perceptimit. Këto ose janë, ose s'janë. Por na duhet bindja dhe besimi atër. Absolut, në atë punë që e bo, je krejt i qëndësishëm, me besim pliot, me bindjet pliot, me vullnet pliot, harroj dështimet. Në momentin kur kalkulon, në momentin kur hin ai kalkulatori i quajtur mendje, edhe i regjistron atë sa mundësitë përfitimit të bëj këtë si e të bëj në kështu e dradhoj kështu, të garantu me këtë dështimin. Kur je i plot, je i shëndetshëm. Kur je i plot, je i qetë. A ka gjë më të lehtë e më të bukur se e vërteta kur thuhet? Kur rren njeriu, do të më mojtë ben mirë sa njerëz kanë qenë aty, para ku i ke fol, çka ke thonë, çyshe ke thonë, kur e thuhet vërteta e thuhesh një fjalë. Jo mund të pik, po do më hangë. Por nga njerë, bindja dhe besimi, po? I plot, i palë kundur, mund që edhe në situata që janë të rrezikshme për njerëzit e tjerë, ose të rrezikshme ndaj vetë vetës. Shembull konkret, besimi në një rrugë të një
religioni dhe shkuarja si kamikaz në një hapsirë me njerëz. Jo, nuk shkohet si kamikaz në një hapsirë me njerëz prej besimi, po shkohet për interesi. Ka që po na thonë besimi, se unë do të kem një jetë për tejme më të mirë. Një jetë besimtar i vërtet, në çka do që të jetë, ajo është i fitum. Në çka do që të jetë, në cilën degë që të jetë, onë në letërsi, është në shkencë, është në fe, është në arsim, po të jetë i vërtet. E zërshme, shumë e zërshme, po nuk është e pa arrishme. E vaj që nuk mund të arri i vetë, kërkon dibe jetë, gjithmonë jetë e jem dibe. Bazament i studimet mi e unis piksoj. Për njerën e gjallë, nuk os situat pa zidhi. Mirë, nuk pas ka situat pa zidhi. Rëthin e jo në politikë e qëfora, gjendje e jo në ekonomikë e qëfora është. A kemi zidhi? Qëfora? Kemi. Hajde ta gjenë, që që kanë gjetë tjertë. Kanë gjetë tjertë, dhe kësë kanë posë asa dojë heqë, dhe kërë kanë posë vend. Vëtëm, nëse e përmendim të kamikazi që e morëm si shembul motivimin me para, thët ju. Po që ka i duen para atë kura e u hedhëve të nërë, për fundon jeta? Është kategori e veçant e një psikologjie për të zhjenë do të bisedohet në ryshe, do të bisedohet në emision pëllot, e do të bisedohet formët pej specialistë që jenë morë me atë element. Kategori. E imja është të flasë për motivimin, për produktin që njeri ju e bënë si mas shembujve të mira, mira, njerëzve sukseshën botë, e bënë tjetë të ndryshoj jetën e vetë në qënë start, qënë fillim. E dhe te, për shëndet, për sukses, për dashuri, për lumëturi, dhe më thonë rrugën më të mirë të mundshme, por, prodhimi ju nuk është magjikë, abrakadabra. A i prodhim të hapë derën, të jebë mundësit, po atë rrugë, pe i këtu dhe atje, du të kalesh me komtua. Prandaj, si formë, si mundësi, si rrugë, si orientim, unë bendoj së është një prodhim që kam i doshtë që këtë e kalen vlerat e individit. Nuk kam më jemi. Daud dhe më ku e ka skadencën kohore të caktumë, si qdo njëri tjetër. Ky produkt ka me vazhdu me jetu edhe me mija, nështë edhe e qinda vjetë mas meje. Për arsye se, i duhet se cilit njeri që niset me elementet më të sinqirë të atë mundshme, në rrugën më të drejtë mundshme, niset ka nërtimi i jetës e vërtetë. Qëka i bën njerëzit që dikush tjetë i mirë dhe tjetëri kushtimish i keshë? Nëse i pyesim, shpesh dy mendojnë se kanë drejt jenë qëfare janë, se nuk i bëjnë, e bëjnë më të mirën që dinë, por të tjerët i perceptojnë në kategori pra e mirë e keqë. Adriatik, kjo është forma e këndvështrimit edhe zgjedhje e individit. Njeriun e bënd të mirë, një vendosmëni e pa lëkundshme për arritjen e një qëllimi që do të thotë me kryen detyrën e mirë në jetë. Detyra e mirë në jetë është kur ti kënaqesh për veti edhe i kënaqesh të tjerët për rreth teje. Detyra e mirë në jetë është kur ti e kryen detyrën tonë njerëzore në mënyrën më të mirë të mundshme që ke di ti. Po çka kur nuk e di? Kur nuk e di dhe bën gabim në shteti. Aty ti prejnë të njëtë prangat. Ajo është pjesa që duhet me korrigjua ato që bënde vijime. Në fakt, ka mundësi që ka njëherë vullneti tepërt që gjunë për te qëllimi. Se i shkelt të tjere. I shkelt të tjere, i pa konzidon dhe të tjereve. Po kur je i vërtet, kur je i vërtet nuk me ndonë vetëm për vetën tonë, se nuk je ishull, po je në martane me tjeret. Dhe sa ma shumë që të përpichesh, që të kesh afër veti, njerëz të mirë, e të vazhdojnë në rrugë, ajo ndihmon shumë. Me po këtë mënyrë të jetës ma mirë, nuk ta mundëson vetëm meditimi. Meditimi është një këthes, që energjin e këthen mrapa, e këthen mrena, dhe të largon nga jeta racionale, sepse dy gjona nuk i përmenën dhe i tashë. Esenca edhe egzistenca.
çdo gjë që është esenciale në njeriu është për jetën. Për, veç për. Çdo gjë në ekzistencë është për plasje, pozitë, pozitë. Nuk shkon jeta për para pa për plasje. Ekzistenca ka gjithmonë për plasje. Unë po shoh edhe debatet këtu të tjera dhe kritikën po sa kvujtje ka njerëzit që nuk e njohin ato që do ta njohin. Ç'është ajo? Çka do ti? Unë po dua hajta morëm një shemëll ma konkret. Po du pare me fitu. Bëne publike dhe qëndrë publik e po thuj po du pare e jo po du pozit politike për me fitu pare. Në qovë se e bën publike, unë po du me fitu pare. Edhe kjo që linje, s'ka gjëtë keqë aty. Por, vjetë e kuqët fitimi di. Kur e shkelet, vjë është policia, financiara, tjetër. Unë po du me qenë shkrimtari mirë. Bënë, a ki për ime, bënë. E prodhën një roman si Jakob Zoza, që gjithë letërsit bodë të ndërante, ljumë i vdekur. Po du me qenë shkencëtari malë. Bënë, 70% ka synimi jetësor. Kreç ka ko e rëndësishme një jetë njërzor është synimi. E ke synimin e mirë një jetë. Dyrë cilën, rrugët, hapën, synimi e gjithka. Dhe më thonë shkon motivimin njerë, mas motivimit e shkër me meditim, në meditim është synimi dhe përsëritja. Dija është sësë njëri. Si ti përmbajemi këtyre shkallëve, pra, si ta bëjmë meditimin me synim? Kjo është e bukra e Singapurit, e Japonisë, Koreas Jugut, e tash edhe Kina, ata e ushtrojnë këtë meditimi me synim. Meditimi me synim jep rezultatet mira, po edhe meditimi në një periudhë kohore do të kalohet. Për arsye se kur kalohet meditimi, rruga meditimit, atëherë tan jetën një meditim, që tash e meditim, që do të gjë që prek, që do të gjë që flet, je i plot, jetë, amën meditim. Jeta në tash është tani moja e dijes. Po, këthejmë edhe një herët e produkti, se kam një ngarkes dvogël këtjo. Njerëzit tonë nuk i besojnë të mirës. Është interesant, nuk e është vishte na. Njerëzit tonë, tani, shësria ju. Jo, se është për shembul i bibliotekës Sorbonës. Përgjithsisht njerëzit. Me shumë vështërsi e pranojnë i besojnë të mirës. A sloganin njohër është tepër e bukur për qenë e vërtet. Është shumë i sakt. Pse? Në Sorbonë, në vitin 1990, të boni premje. E ka të thajtë, gjemë sa libra janë me titull A Ekziston Zoti. Kanë gjithë bi 500, nuk e di një shifrën e sakt, po e di që bi 500 libra me titull ndryshme a bi besër Zotit, A Ekziston Zoti, bla, bla, bla. Por nuk i kanë gjithë asë një libër të mundshëm me titull A Ekziston Dreqi. Përfundimi një ojëqyje parisieni ka qenë, njerëzit të mire se kanë shumë shtirë të i besojnë. Kanë dyshime ndajtë një. Këtë fakt mund të avërtetash në Prishtinë, kur dush. Ullime në tavolin me 3-4 njerëz, e ju thua, Adriati Klimendi është i keqë, ishi poshtër, ishi kështu. Dhe ta kesh aprovimin përvesh në rastë të rola. Shumica dhe tonë, po bre, gjivrë, këta kom ditë moti. Por nëse thua, se Adriati i Klimendi është i mirë, dhe kërkojnë argumente. Ku e ke po? Ku e bimë? Argumente. Pra me leti besojnë të keqës? Jeshtë zakonisht leti besojnë të keqës. Me shumë vështërsi i besojnë të mirës. Oshtë e të mërshme. Pse? A ka të bëj me gjelozin, me matjen, se të gjithë të synojnë të mirën? Oshtë gjithë. Pra njerëzit kryesisht të synojnë të mirën. Dhe pastaj e shojnë garë me atë mirin që për i den. Qëto është motivimi. Qëto është dytësoria e rrugës që dohët. Motivimit lidhë me jetën. Se kur i thua dikuj, aja është i kestu mirën që e kam... Me këtë mesatarin që jam që nga më i mirë saj, kur i thua është i mirë, atër duhet matë është dhe i përdrej. Këtu për duhet dalë. Këtu o vlera e produktit tonë. Këtu o vlera e produktit tonë që i betë vërtet, atë ma hizit, anash për kemë me metin, po dhe me dalë që është e vërtet, që unë për qatë qëllime dhe i kam njësë. Motivimit lidhë me jetën. Kur të lidhë me jetën, njerë është i hapur, i pranën rësit,
i pranon reformimet, i pranon të mirat. Kur është njëri të kurën, nuk u zëmë i pranon të mirat për asy se e shef vetë vetën pasyrë. Dhe nuk ka forcë për ndryshim, është për tacë për ndryshim, dhe nuk e do të mirë. Ma mirë, jam e akomodu që shtu. Klasin për shemë njerëzit, filoni kështu, filoni kështu, filoni biznis. O të mërshme, për arsye se me fjallë tjera të thonë, ajo është i kesi, unë jam i mirë, a me shumë knesi dhe të ishte venë e ti, ti kishë milionet e ti. E ke për arsye? Dhe kjo në kryo një pengjes shumë seriose, se për shemë në kemi, për me pranu të mirën, e kemi shumë shtikë se kemi posat kalumen nga rkume. Në kanë mashtru shumë. A kanë rreqëm. Desha të kjo të lidhem, ka shumë studime që flasin se njeriu që kur lind është i friksuar. Më shumë më shpesh më përqindje i thonë, qoftë edhe prindit, njerëzit që duan më së tepërmi fëmijën, krijesën e tyre, i thonë shumë përqindje mos se sa bëje. Pra, pengesa, tjetra friga, frigoju nga dëruga, frigoju nga teri, frigoju nga kafshët. Pra, më tepër kemi frikë të mbjellur sësa hapjet mendjes ose dhe dashurim fund-fundit. Kretjen prodhimit biznisit, fatkesishtjen biznisit dhe kretjen për shfrytëzim të njerëzit, edhe jenë përsëri që shumë, se ngulit edhe mendjet e prindve që nuk ka nevojë të i përdore kundër fëmijëve. Jetën do të më kuptu drejtë. Jeta s'ka nevojë për frikë. Friga fenomenale në mosën që të mbron nga rreziqet. Fenomenale në atë mosë. Si të kalohet ajo mosë, ajo bëhet smundje. Nuk me fëmijën gjë e më e bukur e mundshme që ndodh në motivimin me fëmijët është biseda me fëmijën, biseda për gjithçka. Është një trajnim i trurit, është një hulumtim për gjetjen e rrugëve. Dhe gjithmonë fëmijën duhet të trajtosh si një personalitet, sepse është personalitet. Se kur e përdori mos zbën, atër është demotivuese. Mosi është demotivuese. Totalisht është demotivuese. Pse? Që praktikisht, mos dilëgjise, lagësh e ftofësh. Ju, mos e kale rrugën se... Ju, kale rrugën, për kale rrugën zebër, kale me kujdes, dilëgji, po dilëgji, veshë mirë, se moti është gjithmonë i mirë, po garderobas në regullë. Prandaj, në elementin e motivimi të e pjetëm, demotivimi të e vdekim. Dhe në qovë se do të afuqizosh njëriun që nuk ka njëri gjallë që nuk ka vlerë, dhe nuk ka dëmë matë mazë se sa ti në nëshmosh njerëzit, sepse nuk dihet se cilin njëri që kam shqipet, dhe vetëm për mes motivimit i mund të shpërtesh me po dashurinë ti të pakufishme, me po fuqinë ti të kryu se pa kufshme, me po originalitetin e ti që me vjetë, dhe të shkryshku dhe kuj tjetër, kohë për me gjithë që zhjithë që e bënë ajë. Pra najë, kur e motivën, e ki individin e fuqishëm, e ki familin e fuqishme, e ki kombin e fuqishëm që tjetë më dinamiku. Dhe kjo nuk vlenë vetëm për ne, kjo vlenë për gjithë njerës të gjallë ku dhe që janë. Sepse, gjetjet e deri tashme ka kriju mrekulli. Kur nuk e ka harroja, nuk e la për jashtmesh bisedën e Regonit me Bukurën Balqovin. Një bisedë shumë njerëzore, po e ka në mes një dram që në dhe këthesa me modhe në qëtërit njerëzimit. Rëzoj atë murë. Ha? Rëzoj atë murë. Jo, tha Gorbaqovi, ky Regoni, po të nësulmojnë arjenet, ty edhe mungët, planetën tokë, a do të bashkoshet i me mungë më mbrojtë? Apo, pa tjetër, thësë jemi të rëzikumë. Po pëse atër e rëzikumë në njëri tjetërin? E nuk e mbrojmë njëri tjetërin për vetës. Aja gjithja fenomenale, malezezve, që është gjeniale në botë, që të ju do të mërosh me njëzë dhe tjerë, po do të i mbrosh edhe njëzë nga vetëvetja jote. Se njëzë kur besojnë, t'japin shpirtin dorë, do t'i mbrosh edhe njëzë nga vetëvetja jote. Prandaj, në pjesën e motivimit, hyhet në jetë, po hyhet në jetë njërët mrekullushme. Ndërtohet jetë a njërë sistematike, se gjdo të gjënë botë do t'a këtë një sistem. Ndërtohet jetë me ligjet themeliore të jetës. Unë për shemblë, më kanë qmend njërës me telefonata për hetem Ramadanin. Më kanë halakat njërës.
Pse? Çka është kjo dietë e ushqimit, çka është kjo hetem Ramadani, po thotë altë, çuçi thashin, medicina alternative hetem Ramadani. Jo, zotni, s'është, ne kemi huç, edhe kemi huç keq. Çka kemi huçur? Medicinën. Kemi huç jetën, me ligjet e jetës, si jemi kërkon. Medicina bazike, themelore, e jetës njerëzore është ushqimi. Jënë katër pozicionet e medicinës kërë ka të shtyllën në botë. Është frymorrja, është ushqimi, është gjumi, është gjendja mentale. Kjo medicina bazike në botë. Kur njëna për këtyne është qalën, atëherë medicina zyrtare, që ne e thëmë zyrtare, anë fakt është alternative, ajo do të marrë ndihmë, sepse nuk ka marrë organizmi vitaminat të duhura, do është suplimenti jashtash. Nuk i ka automobili dritë të regullumë, do është servisti a qërë të centrash. Synë, a? Kështu që, na kemi hushë në bazamenti tjetër, i vlerësojmë gjënët 1000 herë ma shumë se njërën. Ne vlerësojmë shpinë, ne vlerësojmë makinën, ne vlerësojmë porët, ne vlerësojmë robat. Ku një shumë njerë që makinën e dërgojnë shumë shpeshë servisë sa sa vetën në kontrolën miksore. O, zëtëni, janë të kundrëtat, vlera porën jetën njërzore njërën. Lufta kryesore njerëzimit është ta bësh njerin njëri. E bën njerin njëri. S'ka nevojë të ke diplomë. Edhe diçka se po duhet një element pas të harru. Po. Kur të kesh që dërzum njerin në elementin e parë njëri, atëherë vjen vetë arsimimi. 80% miliarderëve të botës janë pa shkollë. Mos na kish kuptojnë. Kanë shkollë, ja. Por s'kanë qenë më të mirët. S'kanë qenë më të mirët. As kanë qenë me doktoratura, do më thonë, mos kesh kuptuar me se... Se kujtojnë pastaj se cili që duhet të alë shkollën për të bërë suksesshëm. Nas një mënyrë, do të ishim njerëzit më të marrë në botë nëse themi se nuk duhet shkolla. Arsimi formal i domosdoshëm, por arsimi formal është sikur medicina zyrtare, që medicina alternative. Bazamenti fillestar i suksesit, mësimit, njetët, njerëzor është bedashtë. Nisë për fëmijës, qaj ajë njëri që arrin të realizoj rrugën e dashuris një jetë, me dasht punën, me dasht shkollën, me dasht jetën e vetë, me dasht familjën e vetë, me dasht kombin e vetë, a njëri ka me qenë majë sukseshëm në botë. Por, do të duhet pa kushtë, do të duhet sinqerisht edhe për një me. Dhe në këtë njërë... Edhe punë dhe për kushtim? Absolut. Nuk ka lojë. Bonë e lojë në kimi bonë damë tonin. Se kemi ne, sot shumë që nga thonë, jam patriot, nuk e paguin asë një tatim, shikojnë të vjedhin rrume, mos se pastrojnë oborin para vetës, ose hudhin gjera në rrugë, dhe ven një flamur aty dhe thonë, unë jam patriot. Jo, këta njërë më përkujtojnë njërë që vrapojnë e për stadion pa top. Unë edhe këto biseda që bohën për Kosovë, që shtu ka i sho, shumë akteri më ka i sho që vrapojnë stadionit pa top. Zëtëni, aqë që ka topin e të evgol, vrapët e stadionin sa dush, edhe shqitjet për lavra sa dush, se nuk kanë vlerë dhe nuk shqitën. Qka shqitët? Shqitën rezultatet reale. Shqitët puna me përkushtim. Shqitën rezultatet një punë me shumë dashuri që botë për një qëllim. Kjo dashuri, mund tjetë patriot, mund të adoj adhejën. Nëse bënë bashkë, edhe dashuria ndaj adhëut, dashuria ndaj porrave, dashuria ndaj adhëut, dashuria ndaj shkencës, dashuria ndaj adhëut, dashuria ndaj sportit, ku e merr janë dy të mirat mrekullueshme dy dashurisë e ngrisë për vjet. Por hile jo. Me rrejt në anën të dashurisë me vjet porra, ja. Ktu të kemi gjëra të çon. Do të kthehemi pas një hapësire reklamash, mos u largoni, kthehemi në pjesën e dytë me bisedën me zotin Daud Demaku. Në Rubikon sot, në Rubikonin fakt të fundit për sezonin e 14, kemi vendosur ta bë një biset me orientim, motivimin dhe mendimin pozitiv të cili vlerësojmë na duhet shumë gjithmonë, sidomos ne sot. Është shkrimtari, zoti Daud Demaku. Zoti Demaku, falim në pjesën e parë, pra gjërësisht për motivimin, për ka filluar të zë rënjë të ne një përshëndetje e re, që duket kogja demotivuese. Në vend se mirë dita, si jeni,
ka filluar, a e lodhë, a e një lodhër. Si ta shpjegojmë? Shumë thjesht dhe shumë qartë. Jo që a e lodhë. Janë një vistër për shëndetje që s'na duke në gjohë. Qysh je? Ku po shkëm? Ku ke? Qka bona? Janë gjona personale që nuk të duhen ty. Gjuha Shqipe, njëna për gjuha më të pasura në botë, i ka kriju përshëndetit më të mira në botë. Ne kemi përshëndetin të nga tjeta. Të në gjatë jeta, të shtoft jeta, të rritë, të gjatë ymri. A ka përshëndetit më të bukur? Dhe të në gjatë jeta dhe falemderit, janë dy për fjallë Shqipe si nësë një gjuhë botënore nuk e kanë kuptimin esencial si kur Shqipe. Të falem nderit e gjatë jeta. Kur thëmë falem nderit, po thëmë për ullim për ateje, po i falem dërshveris tonë dhe gjeje. A o falla, a o të shekyr, a o shukran, a o mersi, a o thank you. Hajtë gjema një gjuhë botërore që ka një përmbajtje në gjusorën të. Në tash, për një mendimasije palidhje, musulav, a u lodhe, po rrimër ato e në punë të mija, po ti po më ndërgju mua a u lodhe, dhe më thonë, ne lodhe ne kemi mendimin e parë në kokë, për e frigës e po lodhemi. Lodhja... Pra të po thonë, është demotivuose, duke lodhja, një friguar po, lodhjes, ose po, duke e parë si pengesën në të madhe, nuk punam pas taj se po, të të lodhë. Jo, po është një diçka tjetër që është këtu shumë e madhe. Qysh shërohet depresioni? Qysh shërohet stresi? Qysh shërohet smundin mental? Qysh li loj, qa që thjesht që shërohet? Qysh le? Vetëm e ndryshim gjendjes. Le viz, boni tush, le dzo, puno, si të punosh, në të moment ti e liru për i lodhjes. Kur lodhësh prej neje, qysh dhe pëshu? Kur lodhësh prej pune, pëshimi është mrekulli. Prandaj, smundjet mentale, dhe shqetësimet mentale vijnë nga përtacia, nga mungesa lëvizjes, nga ajo jona që quhet një demeli enorme, që s'kojmë nevojë ta themi sepse është e secilit. Edhe njone njëherë kërë kam folë për demelin e një emision, ma që një kështu një vlerësim, dhe Davut Demoko ka bo një gabim fatal, se që ka bojnë smutit së spital që nuk mujnë bojnë gjimnastik. E thyrë e thashpo, nëse i levizim që të dy gishta, a mund me bërë gjimnastike dhe dorës. Një Hopkins, ha? Kretë ka qeni paralizum, veç dy gishta dhe dorës i ka levizim dhe me këta dy gishta dhe dorës e bërë një mrekullin për gropat e zeza, bërë një fantazi. Gjithmonë mund shme të bërë një levizit, gjithmonë mund shme thyjat monotoni, gjithmonë mund shme rutinën me thyjë, e mos më bërë rabë i një molisjet për tacis orientale që nuk i ka dhonë ku i rezultat. Qka t'i themi atymve që thotë, mua s'po ma do, unë po provoj gjdo punë, s'po ja dalë, mua po ma bëjnë për i natë, pra ka njerë që i ndeshin për ditë që ankesën e kanë kryesorën. Në Facebook postoha një fjali, i varfëri varfrohet me ankesa, i pasuri pasurohet me falëndërime. Po nuk është vetivet e me jona. Jënë 5 grupët e fajtorëve që prej këti të madhët në Amerikë, në bjenër me një ti bavon, e ka zbuluë 5 grupët e grupi por i fajtorëve që është gjithë është Zotë. Fati jem të këtë që shtu, të shkru me pasa pasë që shtu. Grupi 2 të Karma, e kalumja, reakcioni, reakcioni, prindemije, bla, bla, bla. Grupi 3 është shëshëria, marksizmi. Grupi 4 është Freudi dhe Freudistët. Grupi fëminia. Grupi 5 është biologjia, gjenetika. I një gjenë njerëzit të thonë se në fajsi nuk e prana kush. Pranaj Shopenhauerin ka thonë, mos i kritikoni njerëzit edhe kur keni qëllim mirë se me i lëndu, mund t'i lëndoni, po me i përmirësu, mund t'i përmirësoni. Dhe njerëzit tash për me shiru vetëve i fajsije, fatin e pas në pasi shtu, dhe më thonë, Zotë i është fajtori, ma i vjetëri. I dyti, karma, prënë të mi, pas kanë bëhë këte, unë për i paguj takse, të treti, shëshëria. Që gjitha janë këto flasin për dorëzimin, jo për përpjekje. Absolut për dorëzimin, jo për përpjekje, demotivu sekret.
Shoshëria ka falë që më gjeni vajzën e grupë të shoqërët, këshia, djali, babo, kështu. Është një anekdotë të shkëllqyshme Gjemajl Ebris, kër i ka ndronë qafë, thënë, ti Gjemajl njëri me kënë të rinë që si bëhët. Tha, ju i dëbti, i ligu bëhët. Jo Gjemajl me qëfar shosh këtë që si i. O burë, që 30 vjetë rrime kalli. Halo kalli si më bëhë, që jo maj me që mësaj. Shumë e rëndësishme është kjo Freudit e Freudistve. Fëminia, 7 vjetë e para, fëminis janë gravurë, o ka shumë rëndësi, ka shumë lirë. Po kjo e fundit, biologjia është me madhje, kjo shkon dhej 40% gati, se këtë rëshigu së mundit, e këtë rëshigu talentit, e prende këtë rëshigu pamit, e këtë shumë qka. Mirë po fajtori kryesor, një jetë një lëzori e ti vetë. Të me kanë ka një përqindje, kanë, do të me pranua, kanë ka një përqindje, se cërat e tyre, po fajtori kryesor generalitivet, në atë moment kur e pranon përgjegjësinë se unë jam fajtori kryesor, në atë moment ndodhet transformimi. Që atëherë çilin ato vijat energjisë, që s'pukuzojmë fol për energjinë, që është ligje themelore i jetës njerëzore, e që të na shumë pak kuptohet, dhe nuk ka nevojë të ke bëj një studime thella që ta kuptojnë. Kjo është detyre e atyre njerëzve që merren me këto studime, as e shtetit s'është. Është e shoqërisë civile që duhet ja ti ofrojnë popullit prodhime që kur të bindet s'është i mirë, ti përdorë. Dhe pranaj, pranimi i përgjegjësis do thotë dërshim gjenis. Pa pranuar, studimi më i mirë i institutet ruse për ujnë, që më ka knaqë sekreti madhë i ujtë, e ka lexuesit në internet, 1:20 është, gjeniale, më i mira fjalin të ka qenë kjo, kur shkenca ruse e murë vesh se për uj nuk di kur gjë, atë dit ka nëllë hapi më i madhë shkencën tonë. Kur ta kuptësh se nuk di kur gjë, në të moment më nuk je budalë. Oshtë ajo regullat generale që mazia nuk është e kufizume, i inteligenca është e kufizume. Edhe bilje përdori Bem Lushi, po në kontekst pak më të keqë, e përdojë, kjo është shumë fakt, se edhe nuk duhet jetë marzija e kufizume, ose që shka thonë Einsteini, dyjën pa kufishme, universi edhe budalakia njërzore, për universin kam, thotë, dyshime për budalakin. Po, ajo është legjë jetës, ajo jetën e qëtë për para, po të mësë kështjen marzija pa kufizume, që dhe të nëllëte, dhe të s'kishe pas nevoj për bërber, as për kustar, as për rëbaqeps, as për furaxhi, as për ato do t'i bëhet i gjitha vetë. Bota do t'ishte një traqme. Prandaj, këto ligje tjetës jenë të fenomenale, jenë të pakabushme, jenë fenomenale, veç do t'me ditë me i përdor mirë dhe me i përdor për të mirën tonë, se kërë që ka bën njëri njëtë bën për vetën e vetë. Mun vjen gjyna për aty një dyftyrësha që me ndojnë si për mashtrojnë, për tratojnë një kanë. Serezisht një dhimbje, për arsye se nuk janë të vetëdijshëm që domin më të madh në shkatërrimin e vetvetes. Kjo është e keq. Te meditimi, që e përmend domodin pjesën e parë, tash meditimi kërkon edhe kohë, ose ta quaj kohë të lirë, që është përkushtim. Por tash disa njerëz thonë mirë, unë jam shumë i zënë për ta gjetur atë kohë. Ja. Çka i thoni ju? Shumë shkurt, shumë thjesht. Meditimi është këthim në qënsin e njërit, në natyrën, në shpijin e njërit. E vetëmi ligjë i mundshëm është shpija jote, natyra jote, kur këthesh qënsin tonë të jeti. Dhe qëka nëllë? Mund të përdore meditimin e thjesht, është thjesht në bylli syve, dhe lidhet mendimi me frymarrje, për arsye se krijohet një turbulencë, si na mësu me jetu jashtë. Na vesh këtë gjithë gjë vlerësoj me sy, e poshtë një ditë, ja këshin gjiru thacit atletet. Së na ato e shohim, ambalajës e shohim, nuk e shohim esencën. Meditimi është një sens shumë i bukur, këthen shikimin mrena, mbyllë sytë, jenë qetë, nuk ka rëndësi të kje përdore në ato ritualet budiste që janë neverice, që i kanë pratë kohin këtë mire, për tash nuk duhen, Evropa dhe Amerika ka pranu, e lidhë me frimorin, po para meditimi duhen dy synime. Oshë synimi kohor, që e pësot do me qëndru në meditim, edhe synimi qëllimi të në qka pëdën. Qka pëdën në rrimi meditim? A pëdën balans, thjesht, i e për qëtësi,
apo dënë për një dëshirë, qka? Do më thonë, do të ketë synimin të. Po shumë e thjeshtë, i bënë 5 minuta. Bënë e 5 minuta. Me frymëri. Me frymëri. E lidhë vesh me frymëri. Klintoni ka pasë për detyrë. Mësusi, këshiltore Klintoni, di pak qohë, përshaj një për mësusi më të mirë, e ka detyru me majtë me shpinë dorës gotër. 1 minutë, 2 minuta. Qka o puna? Êshtë puna lidhët kjo pjesë e nishme dorës, me prekjen, nuk harxhohet energjia. Kretë puna të lidhji energjisë. I ke energji, je i meqëm. S'ke energji, je shabës. Besimi në Zotë? Besimi e ligje themelore jetës. Besimi në Zotë nuk do të interpretohet që që bojnë të tjerët për qëllime ndryshme. Kush janë të tjerët? Religionit? Jo. Zotë edhe besimi në Zotë e ka vajnë në zemrë. Momente që del për zemrë, e së është private, së është intime, së është e jotja, e së është vesh për ty, dhe e bënë publike, ajta një shëndërojnë propagandë, shëndërojnë komercializëm, shëndërojnë gjithë shka tjetër, po nuk është besim. Kur ti je i vërtet, dhe ti e shë, që shka bënë Darwini, në moshë, Në rëmën të është Darwin, që tha, njerës të kanë periodën për i majmuni, që farë ligjës ka bënë Darwinizmi, këtë botën e qmendi, këtë botën ka qenë e bindu se njerë ishte hynorë, këtë hajo mërë bëbë ki majmunin, e traumatizoj botën. Në Pleshni Thell, fëtë kërë kam shkua, kam vizitu në imi shokën të në dializ, e kom posë sa maqinat atëherë, 200 metra katërorë, për një pastrim gjakut, që e krymë punën e një veshke, që sa 200-300 gram, Kër jam taku me synin, e kom po gjenin e synit, ajo e gjeni që ka është 1.000 pjesë e milimetrit, është përmi e padukshme, e i ka 1.000.000 faqet kompjuterit informata më rrënë ti, e dyta, thëtë, kër e kom po trunin e njërit, dhe në kom thonë ka dalë. Stop. Ku e ka shkruar kë? Në hëtë biografi të tina para vdekës, thëtë, kom thonë këtë. Qenë ka një dije absolute që ka kriju. Zoti është dije absolute. Jo në kuptimin... A është kjo Zoti interpretueshëm në përmjet të matricave të fere? Po t'jenë besimet fetare, qështu qësh janë, po t'jenë dë vërteta. Po t'jenë 100% dë vërteta, një të keqë se kanë, dhe të mrekullushme. Se në të njëtën ko janë edhe propagandë, shtyën njëra me tjetëra, në cilë është me vërtetë se tjetëra, me drejtë se tjetëra. Fatkesisht kanë interesë se tjera, fatkesisht që atë synimin për çka fule dhe tash, nuk e kanë të postër si besim disa. Disa për tyne, besimtore të devaqëm e kanë, dhe ata knaqen, dhe ata e shëndrojnë zotën e partnerë, As flasin, as han, as pin, pa te. Qka pa të pengane e punë? Parë Zotit, dikur se duhet t'i frigohemi dhe t'i lutemi? Për frigë jo, nas një njërë, kur? Kur? Për dhe lutje tjetër, bo. Zotit është dashuri, Zotit është energji, Zotit është gjithkon, Zotit është me gjithka, dhe Zotit është në gjithë vend, gjithë moqë. Dhe është mrekulli. Dhe në libri më të mirë që ka bot qeveria turke në vitin 1960 e ka bot detyrushme për shkollat turke, e autorit Ali Fuad Beshikir, që ka emën, kokë me të rritë, dhe asë një maturant në Turqi s'ka mujtë me hymë me dhe provinjën maturës, pa dhe provinjën për këti libri të ati profesorit Fuad, e thotë këte, ma me dëshirë shkoj me një besimtarë midis molin, në terë notën, se me një ateist, sepse ateisti tutët që peshoj njerëzit, besimtari tutët që peshoj Zotit, pranaj shumë ashtë njëri ka. Qëket kejtë që prisoj? Vetëm mund tjetë edhe kundër ta. Për shemë. E shojmë rëzikun ujkun duke u afruar, dhe besimtari thëtë do të më shpëtoj Zotit, ateisti thëtë të shpëtoj unë tikë prej vendit. Pra ka kanë vështrime në ndryshme. Jo, është një diçka tjetër këtës edhe vetë durimi këtë interpretohet keqë. Dërim. Dërua me të hangë rujko, e? Dërua me të ardhe kishe, ju. E lidhë me besim. Teoria e dërimit e qëndresës është kjo. Periuda e përpjekje për nërshimin e gjendjes, quhet dërim.
Periuda e përpjekje për ndryshimin e gjendjes që u dërim. Jo dërim ja hapë sytë e bakushka do. Jo përpjekjet e vazhdueshme për ndryshimin e gjendjes në favor tonë. Si tarim e përmenda që në fillim këtë balancin e brendshëm pra që rrëth parë mos preokupohemi me gjërat që ndoshta mund t'jene dhe dytësore, ose na pengojmë pastaj në gjykimin sjelljen tonë. Rrëth parë, të mos bëhemi nervoz me gjërat që ju shpesh e përdorni pra bleni nesër, nervozoni për diska që ndodhë sot. Po si ta bindim, është e letë thuhet, për si ta bëjmë vetën, ta besojmë ose të... Shumë e letë. Njeriu, shkolla me lartë e njerëzimit, quhet vetdije, vetdijsim që del mbi mendjen, dhe në qofë se jemi brena kuadrit të kalkulatorit mendje, nuk jemi brena kuadrit të zemrës, gjithë mund dhe të kemi nervozën, nuk ka gjëna të voglet më dha, tënë të voglet bëndë më dha, tënë të më dha të bëndë voglet, por më varët për shësaj shaj vlere i jep ti. Nëse ti do, që të volin e shëndron në diçka të helpt. Nëse do, e shëndron në rekulli. Qen ato që ta shkatërojnë jetë. Nëse shtëpia jote digjet, logaria matematikore del ma e letë, më u gëzue se sa më bënë nërvasë. Ku shëndërta e shpinë? A shpia ty, a ti shpinë. Shë që qasja ndaj gjithë levizjeve që kemi jetën e përdiqme, do tjetë parsore të akesh në qendrë dhe mendjes vetën tonë, vlerën shëndetit tonë, t'jesh i qendrëzumë, t'jesh syqilë, dhe t'jetosh asë me besim, asë me dyshim. Besimi i plotë t'hanë hienat për dy javë. Dyshimi i vynë shkinsë. Dyshimi nuk i duhet njëri së smundi mentalë. Pa dyshim nuk zbë pyetje, pa bërë pyetje nuk zhvillosh. Nuk gjithën përgjigjet. Që të mësë me e të jetë, ashtërëm një drasë se të jetë sëmë shumë letë. Të ashtërëm një të drasë, mësë dy nërtesat dhe të kapëshë. Bim. Po, prandaj, një qëndërzim i vedishëm është zidhja për gjithë shka. Cëllët e ato vlerët që kanë jetë, që kanë vlerë t'ja kushtojmë jetën tonë të hargjënë sistemi të nërvorë. Cëllë është? A e në porët ato? A e në ndërtesët? A e në shokët? A e në mishët? Kush është ta e vlerë për cilë të vlerë ti të bosh nërvozë të agrinjë sistemi të nërvorë? Ti e qendra botës, ti e njën botë, ti e kryesori, ti të kujdesesh për shqetësinë tënde dhe të kënaqesh për veti, po dhe të ndihmosh rrethit tënd që ti kënaqesh asa ki mundësi. Gjithë që shpia është një keqe, të bësh nervoz përse duka djegu shpia e ndryqia bashkë. Bra, këtu ndesha. Si të kjo që ndoshta bëjmë se cili, marja guximit pra që ti të regojmë të tjerve që farë të bëjnë, ti të regojmë të tjerve se cila është dhia, që ndoshta e bëni ju, e bëjnë, e bëjnë të tjerët. Mas është një humor i mirë këtu. Thot njerëzit e meqëm e bojnë së flasën, të mesatarët. Nëse ato të bojnë e flasin, a budolt, flasin që ka dojnë me bo. Me ta kesh e lëzutë. Nuk është, kjo vi është drejtës e cilin për tyne, po problemi në një pikë, që përpichemi me gjdo kusht të ashesin vetë vetën nga ato që si jemi. Nëse cilin bisie, dike në gjësh lomotitje, pa kufish me hargjim enormi energjisë, për mi mush gropat e mungesat e njerit. Njeri që levdohet, njeri që ka mungesa, a i ka nevoj për lalde. Latin thonë, foma njeri të është e barabar në flakën e fje kashtë. Qka duhet foma? Të fole për libri në Gjermani, që bëtu në Gjermani. Po të mos harrojnë. Le, mësëngus, së përna duhet kur gjërë. Në Gjermanisht, aforizmat të audemakur, në Zvicër është bëtuar. Po, jo, vështë dishtë të themë për të këse. Bëve, dhe thash për bëtusin. Qka pëm duhet a me rejë Gjepson se më ka da libri që në më nështë. Qëka më duhet? Më duhet vetëm sa më ishë kaktu vetë vetës një pengesë me më dojnë ma shumë njerës në rrugë sësa zakonishtë. Qëka më duhet? Ti e kërin punën tonë dhe nuk e nevoj. Nëso ju në dalin njerës në rrugës dhe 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 mos të rajë edhe në nëzim, zidhjet, ndima, jemë,
për ata që s'kan pas mundësi e kanë kërku shumë, të vim kurse, të vim seminare, të vim përdo me kry shkollë, këte s'ka shkollë kësa natyre. Këtu ka vetëm mjete, produkte që të dimojnë me e këte kalu. Për këtë qëllim e ke i bo një produkt që është shumë i mirë, edhe unë jam i bindesh i mirë dhe s'kam nevoj me qenë modest, për arsye se e di vlerën ati, si thë që shilin njënët, dhe të ki nevoj, me qenë modest, se ke asyë, me qenë modest. Dhe ky produkt e ndihmon njerin, e ndihmon prindin, të motivoj fëmijën, e ndihmon se cilin njeri që të orientohet, se nuk kemi kohë, për kësha pos dëshirë ta shembuj të talentit parë që kemi edhe këtu në Kosovë, edhe jashtë, që në moshë të shtyme kanë gjithë talentin e vetë, por edhe në knaqë. Ky produkt ka mundësi me dimu njëri, për shëndet, sepse ku shkon mendimi, aty shkon energjia. Kur ta qësh mendimi për shëndetin e mirë, aty vjen shëndet i mirë. Kur qënë mendimi të dashuria, sukseshme, postre, nërshme, aty vjen energjia. Kur qënë të aktrimi, të sporti, të si cilë e ka mundësi edhe është një produkt që i vjen se cilë të gjithë dëkuj. Pra nej, kisha dash që ky produkt ta krijoj kthesën serioze në këtë kohë turbulencave, kur disa vlera janë devaluar totalisht, nuk e ndërtu vlerat e reja që të kemi stabilitet institucional prej Akademisë Shkencave të Arteve, se këtë do duhet të jetë e shkencave të arteve, këtë për ujë që thash, Akademia Shkencave Serbe të Arteve, këtë studim të rësë e ka bo platformë pune, e unë ja këmdo 5-6 akademikve në Prishtinë, kush se ka bisedu atë. Pra nej, që si mundësi që atë rrugë të shkurtohet rruga e përpjekjeve dhe vujtjeve të rinis, prej moshës 12 vjeqare e të tje, deri moshën 90 vjeqare mund të përdojrë këj produkt se do t'ju ndihmoj. Sa do t'ju ndihmoj? Do t'ju ndihmoj asaj përkushtohen, asaj pranojnë dhe asaj zbatojnë në praktikën jetësore, për arsye se mësusit një mënë me ta qelë dherën në rrugën, po me kam të uatë dhe ta kalesha pjesë. So, të maku kisha knacine, thash se është emisioni i fundit për sezonin e 14 të Rubikonit, ju falendroj shumë, dhe dhe të shvizoj rastin, ti falendroj edhe gjithë shikuosi që edhe për këtë sezon ka qenë nga 3 herë njavë me koa vizioni dhe me emisioni Rubikon. Natyrisht duhet falendëruar edhe mbështetësit e emisioni duke filluar nga Bira Peja, ProCredit Bank, Alba Ceramika, Bini, Zirafa 50, Kozmonte, por gjithashtu edhe gjithë kolegët e mi të grupit Koa. Ju falenderit dhe do të shihemi bashkë sërish në shtator. Sot i do të makë edhe njerë, falenderit shumë. Falenderit ty. Ceramika dhe Bini.